Përshëndetje, unë jam Kleta Tani dhe sot do flasim për sindromi radikular. Kjo është vetëm pjesa teorike, për teknikat e veçanta për sindromi radikular do flasim veçantë. Çfarë është sindromi radikular? Sindromi radikular në të vërtetë vjen si është simptoma e cila vjen për arsye të komprimimit të nervit. Dhe komprimimi i nervit mund të ndodhi për disa arsye të ndryshme. Mund të jetë nga disku intervertebral që të komprimohet nervi, mund të jenë osteofite të ndryshme, për shembull keni degenerim të diskut, mund të jenë osteofite të ndryshme të cilat komprimojnë nervin dhe japin sindromi radikular. Mund të jetë një stenoz e kanalit të medulës spinale, mund të jetë dhe një spondylolisit, dhe të gjitha këto japin sindromi radikular si simptomatologji. Nëse e marrim në aspektin e degenerimit çfarë ndodh me diskun, kemi 4 stade të degenerimit të diskut. Ose stadi i parë është degenerimi i diskut, që fillon në vërtet me plakjen e diskut, fillon disku dobësohet, shtypet, por në të vërtet nuk keni hernie. Domethënë nucleus pulposus ndodhet brenda diskut dhe ose annulus fibrosus nuk është i prekur. Thjesht keni shtypje dhe degenerim. Fillimi i kësaj mund të japi sindromi radikular, nuk është që nuk jep, edhe pse është në gradën e parë. Grada e dytë është prolapsi ose prolabim, mund të thuhet ndonjëherë, ose protruzion, mund ta dëgjoni disa herë. Në këtë rast, në të vërtetë, ndryshon forma e diskut. E shikoni që disku ka ndryshuar. Është i shtypur nucleus pulposus, por vazhdon dhe ndodhet brenda kanalit dhe annulus fibrosus nuk është i qartë. Dhe keni fryrje. Kjo është e sigurt që mund të japi, nëse sidomos del ansor, mund të japi komprimim të vetë nervit periferik. Stadi i tretë është ekstruzioni, që është stadi i tretë këtu. Në këtë rast keni çarje të annulus fibrosus, çarje të murit të annulus fibrosus dhe nucleus pulposus del jashtë, por në të vërtetë vazhdon të jetë brenda diskut, nuk del jashtë kanalit të intervertebral. Kurse e fundit fare, stadi 4, është kur keni çarje të nucleus pulposus dhe çarje të annulus fibrosus dhe nucleus pulposus del jashtë diskut. Në këtë rast realisht kjo është stadi 4 dhe është shumë i vështirë për trajtuar me trajtim konservativ. Edhe pse në të gjitha stadiet duhet të provoni trajtimin konservativ, ky stadi i fundit është pak problematik sepse në të vërtetë çarja e nucleus pulposus ndonjëherë konsiderohet që duhet trajtohet me operim, me kirurgji. Simptomat kryesore simptomat që vëzhgonit e pacientin janë në dermatomin dhe miotomin përkatës. Dermatomi është zona e caktuar e lëkurës, ku pacienti ndjen dhimbje, dhe zonat janë totalisht të lidhura me daljen e nervit, janë tipike, janë të kufizuara si zona, që do thotë nëse pacienti ka dëmtimin ose ka hernie diskale ose protruzion në nivelin L5-1, kuptohet që është i prekur nervi sciatik dhe zona e nervit sciatik është shumë e kufizuar, nuk mund ta ndjej dhimbjen përpara, do ta ndjej dhimbjen fiks në zonën e S1-shit, që për shembull e keni këtu në anën e jashtme, mbrapme të këmbës deri te gishti i vogël. Nëse pacienti e ndjen përpara, atëherë mund të jetë nervi femoral i prekur, e të tjera. Kështu që ky është për pjesën e dhimbjes dhe parestezi në zonën përkatëse të dermatomit përkatës të nervit të prekur. Dhe në të njëjtën kohë pacienti ka dhimbje dhe ulje të forcës muskulare në miotomin përkatës të prekur, sepse nervi prek dhe një grup muskujsh të caktuar. Për shembull e kemi thënë që nervi radial, nëse marrim pjesën cervikale, inervon triceps brachi, inervon ekstensorët, nga gishti i parë deri gishti i tretë. Kështu do thotë që këto lëvizje do jenë të dobësuara sipas miotomit përkatës. Kështu që miotomi dhe dermatomi janë simptomat objektive që juve i ekzamininoni shumë lehtë. Dermatomin e ekzaminoni duke pyetur pacientin ku e ndjen dhimbjen dhe si e ndjen dhimbjen, në cilën zonë, dhe miotomin duke testuar forcën muskulare të grup muskujve të cilët mendoni që inervojnë nga nervi që mendoni që është i prekur. Shenjat objektive të tjera që të shikoni dhe subjektive në të njëjtën kohë
janë postura antalgjike, pacienti do t'ju vi, nëse ka në zonën lëmbare ose cervikale, pacienti do vi një posturë antalgjike që do thotë që ai largohet dhimbjes. Shumë shpesh në zonën lëmbare do t'ju vi i përkulur dhe januar në një anë, në zonën cervikale do t'ju vi prapë i përkulur dhe januar në një anë ose i rrotulluar koka. Dhe nëse pacienti lëviz atë regionin, atëherë dhimbja përkeqësohet, që e keni dhe këtu. Lëvizja kundrejt qëndrimit antalgjik shton dhimbjen. Lëvizja e segmentit të prekur është shumë e kufizuar, që do thotë nëse pacienti ka problem në zonën cervikale, atëherë do thotë që lëvizja në ekstension, fleksion, rrotullime do jetë e prekur, ose në zonën lobale, po ashtu do ishte e prekur, nuk do kishit fleksion dhe ekstension maksimal dhe rrotullime maksimale. Do keni hipestezi në dermatomin përkatës ose dhe parestezi në dermatomin përkatës. Mund të keni ndryshime të ndjeshmërisë, mund të keni atë ndryshimin e mizave, ndjesinë e mizave, ndjesinë e pickimit, ndjesinë e djegjes, ndjesinë mund t'ju thot pacienti e ndjej sikur po më kalon korrenti në këtë zonë ku bëj këtë lëvizje. Nëse pacienti qëndron për një kohë të gjatë me sindromi radikular, atëherë mund të shkojë deri në ulje të sensibilitetit në atë zonë. Ulje të forcës muskulare të grup muskujve të prekur, edhe njëherë them vetëm të miotomit përkatës, sipas nervit i cili nervon atë grup muskujsh. Kështu që për shembull, nëse do kishit probleme, thash edhe një herë me C7 që është nervi radial, atëherë pacienti mund të kishte probleme në ekstensionin e kyçit, në ekstensionin e brylit. Nëse pacienti do kishte probleme nervi sciatik, atëherë do kishte probleme fleksionin e gjurit, sepse nervi sciatik i nervon hamstringët dhe hamstringët bëjnë fleksion të gjurit. Nëse për shembull pacienti do kishte dëmtim të nervit femoral, atëherë do kishte probleme fleksionin e gjurit, e të tjera në varësi të nervave. Gjithashtu testimet neurodinamike, kemi thënë te komprimimi i nervave, janë pozitive, që do thotë, për shembull tek nervi sciatik, testimet neurodinamike do t'i bëjmë në video praktike që të shikoni. Testimi laseg ose straight leg raise quhet në anglisht, që do thotë këmba e drejtë e ngritur, është pozitiv. Testimet neurodinamike të ekstremiteteve të sipërme, nëse ekziston sindromi radikular tek zona cervikale, atëherë janë pozitive. Kështu që këto ekzaminimet, do të thonë postura antalgjike, lëvizje të zonës që janë të kufizuara, lëvizje kundrejt posturës antalgjike që është e ndihmshme, ndryshimet të ndjeshmërisë në dermatomin përkatës, ulja e forcës muskulare dhe testet neurodinamike janë teste që juve duhet të bëni tek këta pacientë për të vlerësuar në të vërtetë se çfarë gjendje është pacienti. Aspekti terapisë, tani, varet shumë, këtu e kemi pak të thjeshtuar, por varet shumë në çfarë gjendje ju vjen pacienti, ose në çfarë gjendje i ndodhin ato simptomat. Ka raste që pacienti do të vinë në një stad akut, ku pacienti nuk do të jetë i aftë as të lëvizi, as të çohet nga krevati dhe as të rrotullohet, dhe as të bëj asnjë lëvizje, sepse ka dhimbje në çfarëdo lloj ndryshim të pozicionit. Në përgjithësi në këtë stad akut neve konsiderojmë që të paktën ditët e para të ketë një regjim ose një qetësi dhe terapi medikamentoze që të ulet inflamacioni. Sepse do thotë që në atë stad pacienti ka një inflamacion të tepërt dhe ndonjëherë terapia aktive mund të shkaktojë më shumë dhimbje se sa duhet. Nëse juve arrini të keni pacient në afër ose të shkoni dhe të bëni mbase modalitete që të ulin dhimbjen, atëherë mund të lejohet, po terapi lëvizje, mobilizime të tepërta, lëvizje kundrejt të dhimbjes mund të përkeqësojnë gjendjen e pacientit. Kështu që të paktën 3-4 ditët e para që pacienti i ka ndodhur ai problem dhe nuk lëviz dot, në gjendje që nuk lëviz dot fare, neve këshillojmë që të bëj regjim, qetësi. Vetëm 3-4 ditë e parë ose javën e parë sipas gjendjes. Në moment që pacienti është i aftë të lëvizje, atëherë fillojmë me ushtrime. Ose nëse pacienti i ka ndodhur një herë dhe pas një viti i rindodh problemi ose sindromi radikular, atëherë normalisht ju mund ta trajtoni lehtësisht, edhe pse pacienti ka dhimbje të mëdha. Kështu që rëndësi shumë të madhe shikoni stadin kur i ka ndodhur pacientit dhe në çfarë gjendje është pacienti. Qëllimi kryesor i fizioterapisë ose i terapisë në të vërtetë është që ndikoni në muskujt stabilizues. Për arsye sepse ndodh midis vertebrave, atëherë kuptohet që do thotë që muskujt flektor, ekstensor, rotator e tjerë nuk janë aq të stabilizuar, nuk janë aq të koordinuar me njëri tjetrin, nuk kanë atë ekuilibrin, kështu që juve qëllimi juaj kryesor është të stabilizoni, të krijoni një stabilizim të muskujve që mbajnë atë regionin.
të edukoni posturën e pacientin dhe pavarësinë e tij dhe ju edukoni dhe frymëkëmbimi, sepse frymëkëmbimi, diafragma, pozicionimi i diafragmës torakale dhe i përzgjodhimi i diafragmës pelvike është shumë i rëndësishëm që të aktivizoni muskujt stabilizues, sidomos në zonën abdominale, që të krijoni një lloj për shembull, në rastin që pacienti do t'ju vinte dhe do kishte një hiperlordoz shumë të madhe lombale dhe aty do kishte edhe hernie diskale, kuptoni që disa muskujt ekstensor mund të jenë shumë të ngarkuar, muskujt abdominal shumë të dobësuar, kështu që ekuilibri i tyre që të forconi më shumë muskujt abdominal, që të forconi për shumë transversus abdominis, i cili është si një lloj korse rreth përqartë trupit, që të stabilizoni diafragmën njëra tjetrën, që të fokusoheni në zinxhirin e përparme dhe të pasëm dhe ansor. Këto janë mbase shumë fjalë që them në këtë momente, por kur do të bëjmë ushtrimet do të kuptoni akoma dhe më mirë. Këto janë qëllimet kryesore, prandaj unë kam futur frymëkëmbimin këtu sepse është shumë e rëndësishëm që të fokusoheni në pozicionin e kraharorit kryesisht dhe në edukimin e posturës së pacientit, sepse ajo i ka ndodhur për arsye të një gabimi postural, të një në përgjithësi hernie diskale ose sindromi radikular mund të ndodhë ose nga qëndrimi i gabuar ose nga ndryshimi pozicion shpejt ose ngritje e peshave, që do thotë që muskujt nuk kanë qenë të përgatitur të reagojnë ndaj asaj lëvizjes. Dhe ju si qëllim keni që ata muskujt t'i forconi që të jenë gjithkohës aktiv dhe të jenë gjithkohës të fortë që të mund të reagojnë ndaj ndryshimeve të lëvizjes. Teknika të ndryshme që mund të përdorin teknika miofaciale për të liruar fashën ose për të liruar muskujt të cilët janë hiperaktiv ose të kontraktuar së në spazmë. Akupresura nëse ekzistojnë trigger pointe, neurodinamika përdoret thamë edhe një herë, test neurodinamike edhe si ekzaminim, po edhe si terapi, stretching muskular, mobilizime ose relaksim poziometrike për të relaksuar grupin e muskujve, metoda McKenzie që do ta bëjmë praktikisht në video të veçanta dhe kineziotapin. Për kineziotapin ju kam vënë dhe një foto që të shikoni një mënyrë shumë të mirë, këtë më shumë e përdor unë personalisht te pacientët, mënyra e kryqëzimit kryq të vendosur të tepit në zonën lombale ose cervikale sipas zonës ku ka ndodhur hernia ose protruzioni i diskut, dhe në këtë lloj mënyre juve në një farë mënyrë përqendroni dhimbjen në fillimin në daljen e dhimbjes, në një farë mënyrë centralizoni dhimbjen. Dhe centralizimi është koncepti McKenzie që neve do ta themi te McKenzie. Domethënë dhimbja nuk shkon te këmba ose tek ekstremiteti sipër, por dhimbja rikthehet aty ku ka filluar dhe pastaj largohet. Ky është koncepti kryesor. Të gjitha këto teknikat që them këtu do t'i bëjmë të gjitha në video praktike veç e veç. Këtu te ky leksion keni marrë më shumë idenë se çfarë është sindromi radikular dhe se si mund të trajtoni sindromin radikular dhe ju mund të zgjidhni çfarë lloj terapie ju të dëshironi dhe pacienti kupton më mirë. Thjesht duhet të kuptoni qëllimin e terapisë. Kush është qëllimi i terapisë? Që është normalisht ulja e dhimbjes dhe përmirësimi i posturës, që mos të ndodhi më ai dëmtim që ka ndodhur, ose dhe të përmirësoni, përveç se të përmirësoni dhimbjen, po të përmirësoni gjendjen e pacientit. Dhe me këtë slide e mbyllim leksionin dhe do shifemi tek leksionet praktike për sindromin radikular. Faleminderit shumë për vëmendjen.